Parat mund të mos ju blejnë lumturinë, por të gjithë kanë ndruar të jenë të pasur në një moment të jetës së tyre. Bota ka numëruar 10 miliarderë, të cilët ndrojnë vendet her pas here në listën e personave më të pasur në botë. Por kush është renditja e më të pasurve që ka njohur planeti? Mansa Musa rinditet në vendin e parë si personi më i pasur në tokë. Ai ishte sundimtar i vendit afrikan të Malit dhe pasuria e tij vinte nga prodhimi i kripës dhe arit. Pasuria e tij neto do të ishte vlerësuar 410 miliard dollar në ditët e sotme. Në vendin e dytë është John Rockefeller, amerikani vetëm i pasur që ka jetuar ndonjëherë dhe miliarderi i parë i vendit. Ai ishte magnat nafte dhe themeloi kompaninë më të madhe të quajtur Standard Oil në vitin 1870, por më pas u tërhoq dhe dhuroi para për shkolla dhe spitalet. Rockefeller kishte një pasuri neto prej 400 miliard dollar. Ndryshe nga gjithë të tjerët në këtë listë është familja Rothschild, që renditet në vendin e tretë. Me prejardhje nga Frankfurti i Gjermanisë, pasuria e kësaj familje arrin te vlera të jashtëzakonshme, saqë ende nuk ka një vlerësim të saktë. Vendin e katërt e mban Andrew Carnegie, lindur në Skoci, i cili kroi pasurinë e tij në hekurudha, ura dhe kanale nafte. Ndërkohë ai e shiti kompaninë për 480 milion dollar, por më vonë paratë e tij i dhuroi për bamirësi. Lideri rus Nikolai Aleksandrovich Romanov, i njohur gjithashtu edhe si Car Nikola i dytë, njihet si shenjtori më i pasur në historinë e njerëzimit. Ai dhe e gjithë familja e tij u vran nga revolucionarët bolshevik. 900 milion dollarët që mendohet se dispononte në kohën e vdekjes do të kishin vlerën e 300 miliard dollarëve sot. Mirosman Ali Khan Bahadur ishte sundimtari i fundit i Indis me një pasuri të krijuar nga metalet e çmuara, duke përfshirë miliona arë dhe miliarda dollar në bijuteri. Pasuria e tij neto ishte rreth 240 miliard dollar. Në këtë listë renditet dhe William Pushtuesi, i cili e ndërtoi pasurinë e tij nga pushtimi i mbretërive të dobta dhe krijoi një perandori që sundoi për 20 vjet. Muammar Gaddafi ishte një revolucionar famkesh, i cili sundoi Libin për 40 vite, pasi mori pushtetin përmes një grushti shteti dhe më pas në të njëjtën mënyrë u rrëzua kur u torturua për vdekje në vitin 2011. Ai u cilësua si personi më i pasur në planet me 200 miliard dollar në kohën e tij. Vendin e 9 në renditjen e më të pasurve e mban Henry Ford, themeluesi i kompanisë me të njëjtën emër. Revolucionari i industrisë së automobilave kishte një pasuri prej 188 miliard dollarësh. Një nga industrialistët më të famshëm cilësohet Cornelius Vanderbilt, ai njihej edhe si amerikani më i pasur në botë për industrinë e anijeve me avull. Pasuria e tij u shumëfishua dhe u rrit aq shumë sa në kohën e vdekjes së tij arriti 185 miliard dollar.